15 ditë prilli është titulli i dramës së re që do të vi premier në skenën e teatrit Aleksandër Mojsiu në Durrës. Kjo pjesë vjen me regji të Driada Dervishi dhe bazohet në romanin me të njëjtin titull, 15 ditë prilli, me autore Anisa Markarian. Regjizorja tha se ky është rasti i parë që po dramatizon një roman të një autore shqiptare në historinë 71 vjeçare të teatrit. Për mua është një zbulim që kemi një autore e cila në skenën e teatrit me një histori 71 vjeçare është autorja e parë shqiptare dhe në një farë mënyre kjo e bën sa të bukur këtë moment, aq edhe të veçantë, nga që një moment historik. Drama trajton problematikat e një sistemi totalitar dhe gjithçka ndodh në 15 ditë prilli. Duke folur për librin, autorja e romanit thotë se ai përmban trysninë dramatike që në zanafillin e tij, trysnia e një regjimi dhe pasiguria e një populli se çfarë pret pas kësaj. Pa e pasur qëllim në vetvete që libri mund të ketë një formë tjetër rrëfyese siç mund të jetë ekranizimi apo dramatizimi, libri përmban trysninë dramatike që në gjenes, që në zanafillin e tij, është kjo trysnia e 15 ditëve të fundit të një regjimi. Çoroditja e popullit i mbajtur ndërmjet një poje dhe një joje dhe një shpresë sepse nuk e di çfarë e pret. Dhe kjo është shumë e fortë në libër. Ju do të ndeshen me personazhe që mundohen të rigjejnë veten ose të krijojnë një personalitet në një çoroditje totale të një populli të tërë dhe të një sistemi të tërë. Aktorja Ylka Mujë tha se ndihet e nderuar që do të interpretojë në një dramë të shkruar nga Anisa Markarian, duke shtuar se në trupën e teatrit të Durrësit ka patur bashkëpunim të mirë. Jam shumë kurioze të shoh se si është përjetuar nga Anisa ky 15 ditëshi. Jam shumë kurioze vërtet sepse duhet ketë këtu shumë gjarje interesante, duhet ketë shumë situata interesante. Ndonjëherë këto situata që për ne kanë qenë tragjike, sot mund kthehen në situata komike, sepse kanë kaluar kaq shumë, kanë kaluar kaq shumë vite dhe mënyra se si shikon këndvështrimi është ka ndryshuar. Për këtë jam shumë kurioze, jam e lumtur sigurisht për rolin që do luaj, edhe pse akoma nuk e kam lexuar dramën, po me atë që më ka treguar Driada, trupën e Durrësit e dua shumë. Dua edhe këta që janë, edhe ata që nuk janë, sepse kam punuar dhe me të tjerë. Drama është konceptuar pa role kryesore dhe në të do të interpretojnë aktor të njohur të skenës shqiptare si dhe të trupës së teatrit Aleksandër Mojsiu si Ylka Mujo, Sanie Hoti, Gjergj Doçi, Mimoza Marianaku, Amos Zaria, Suela Bako, Aleksej Itaj dhe Alesia Xhemalaj.